Pjesa e ungjillit që lexohet sot do kishat ortodokse i referohet parajsës, mbretërisë së Perëndisë. Pasazhi i sotëm ungjillor sjell ndërmend detyrimet dhe përgjegjësitë e njerëzit. Mbretëria e Perëndisë është një ekuilibër i përkryer midis përgjegjësisë dhe detyrimit, e cila zhvillohet në një marrëdhënie ku njeriu njeh veten e tij, të tjerët dhe Perëndinë. Mbretëria e Perëndisë është vendi ku njeriu merr dhe jep. Kjo nënkupton vlerën e dhënies dhe të marrjes, kupton vlerën e marrjes së faljes nga njerëzit, e sidomos nga Perëndia, dhe po ashtu edhe dhënien e faljes tek të tjerët. Mbledhjet e përbashkëta të adhurimit të besimtarve, ku kungimi, falënderimi ynor, është epiqendra dhe kulmi i adhurimit, besimtarët përjetojnë kuptimin e dashurisë ynore. Besimtarët jetojnë dashurinë e Perëndisë, e cila transmetohet në një dashuri për njerëzit. Perëndia fal mëkatet e atyre që kërkojnë falje, duke i bërë pjesë të tryezës dhe paketit të tij. Ky proces quhet i plot, kur edhe njeriu i fal fajet njerëzve të tjerë dhe i konsideron ata si pjesë të vetes së tij. Kështu, ai shpreh dhe përjeton dashurinë edhe për ata që nuk gjenden fizikisht afër tij. Këtë ditë, kisha i uzon besimtarët ortodoks që të durojnë sa më shumë falje dhe dashuri për të tjerë. Megjithëse ishte shumë i madh, vetëm se ai i urdhëron dhe i përgjigjon. Kështu edhe Perëndia do të na e falë edhe ne mëkatet tona, sa do të shumta që të jenë, nëse ne do t'i lutemi me gjithë zemrën dhe me gjithë shpirtin.